Vizitorët vendas spori dhe ata të huaj çdo ditë më tepër po gjallërojnë rrugicat karakteristike me kaldrëm të qytetit të Gjirokastrës. Qendra muzeale ngelet për herë destinacioni i parë i turistëve, pasi të gjithë nisin vizitën prej aty për ta vazhduar më tej në të gjithë qytetin. Mbrëmjet në pazarin karakteristik të Gjirokastrës janë ndër më të veçantat për ata që zgjedhin për të vizituar qytetin e Gurt, e sidomos ato të fundjavave, ku në këto rrugica karakteristike nuk gjen vend që të jetë pa vizitor. Ata thonë se e zgjedhin Gjirokastrën pasi e kanë parë në rrjetet sociale. Bukuria është gjë e parë që na tërheq, por kur mbrim këtu njihemi me historinë, mikpritjen e vendasve dhe vlerat që ky qytet mbart. Dhe udhëtimi ju në mirë me të vërtet kuptim pohojnë të huajt. We joined a tour group. I think I've heard some really good things about it as well. Ne mendojmë shumë pozitivisht për vendin tuaj. Jemi një natë këtu dhe po na pëlqen shumë. Vim nga Holanda. Shqipëria na u duk shumë e bukur për të vizituar. Po kalojmë një kohë shumë të bukur. Njerëzit janë miqësor, pazari shumë interesant, ka ndërtesa me arkitekturë shumë të bukur. Njerëzit janë shumë miqësor. Për ne, po e shijojmë shumë qëndrimin këtu, sidomos tani në mbrëmje. Kemi shijuar një kafe me mik tani, pasi ne jemi një grup prej shumë vetash. Jemi munduar të marrim edhe shumë informacione rreth historisë së këtij qyteti kaq të mrekullueshëm. Mendoj se të gjitha ndërtesat janë shumë interesante. Njerëzit janë shumë mikpritës. Na pëlqen shumë kjo gjë. Ne zgjodhëm Gjirokastrën për ta vizituar pasi na u duk një prej qyteteve më të bukur të Shqipërisë. Është shumë i ndryshëm nga të tjerët. Ne do të rikthehemi sërish këtu me miq tan, pasi kemi përshtypje shumë të mira dhe po e shijojmë shumë këtë udhëtim. Ajo që na ka bërë shumë përshtypje në Gjirokastër, gjithashtu është historia e kalasë së qytetit, e cila është shumë e veçantë. It's an historical important city. Është një qytet shumë interesant sepse ka një histori të madhe, ndërtesa me arkitekturë shumë të veçantë. E vizituam Gjirokastrën sepse është ndër qytetet më të bukur që kishim parë në Instagram, në TikTok, dhe na ishte dukur shumë interesante. Më duket si një ndër qytetet më të famshëm të Shqipërisë ky. Rastisi e pam në një program televiziv dhe tham, "Ok, të vend duhet ta vizitojmë." Këtu kemi 3 ditë, jemi dashuruar me këtë qytet. Është i vogël, por shumë i bukur. It's beautiful and it's like it's small and compact and yeah, we love it. Është një qytet i veçantë me pamje të bukur, njerëz të bukur, por dhe miqësor që të ndihmojnë për çdo lloj informacioni. Mund të rikthehem këtu patjetër me miqtë e mi. Restorantet janë të veçanta, ndryshin nga vendi ku jetojmë ne. Ndaj dhe po më pëlqen shumë. Sot vizitova disa objekte ku jemi informuar rreth historisë të tyre. Mendoj se do të rikthehem sërish pasi 3 ditë nuk të mjaftojnë për të eksploruar gjithë zonën. Dhe mendoj se herën tjetër do të qëndrojmë më shumë ditë. Në Shqipëri kemi 2 javë që po qëndrojmë dhe kemi vizituar shumë qytete, por Gjirokastra na ka pëlqyer shumë. Disa shijojnë një shëtitje, disa të tjerë ulen me shoqërim për të pirë diçka, por ka edhe nga ata që duan me patjetër të provojnë kulinarinë Gjirokastrite. Së bashku me familjet e tyre ulen për të ngrënë një darg në restorante tradicional që ofron pazari, dhe aty provojnë nga të gjitha shijet që përgatiten me recetat e vjetra të ambisave Gjirokastrite. Të huajt thonë se është era e parë që i provojnë këto gatime, dhe se janë ndër gatimet që ju kanë pëlqyer më shumë. Kemi provuar shumë gatime, të gjitha na kanë pëlqyer shumë. Janë të veçanta, nuk i kishim provuar më parë. It's very good. Është ushqim i shijshëm, porositë më ushqim tradicional, qifqit janë shumë të mira, po na shijojnë shumë. Pëlqejmë ushqimin tradicional për një orë më tepër me gastronominë e zonës së Gjirokastrës. Është shumë e ndryshme nga kuzhina jonë. Është një shije e mirë që po marrim nga ky qytet. Ushqimi ishte shumë i mirë dhe na shijoi shumë. Kemi zgjedhur një restorant tradicional për të shijuar gatimet vendase. Na kanë pëlqyer shumë, janë shumë ushqime të shijshme. Ne jemi nga Italia. Kuzhinierët e gatimeve tradicionale në pazarin karakteristik të Gjirokastrës pohojnë se këto gatime ruajnë originalitetin e tyre me receta të ruajtura nga ambisat Gjirokastrite, ndaj dhe pëlqejnë më së tepërmi jo vetëm nga të huajt, por edhe nga vizitorët vendas. Dëfrim Gjoca, i cili punon prej vitesh në këtë zonë të qytetit, pohon se gatimet që preferojnë më tepër të huajt janë qifqit, djathi i pjekur, qoftet e shtëpis, byreqet e të tjerë. A i thot se edhe mbëlsira tradicionale janë ndër të preferuarat e tyre.
unë e njoh kulinarinë në përgjithësi dhe sidomos kuzhinën gjirokastrite dhe po thuaj se gatuajmë vetëm asortimente të gjirokastrës. Që edhe këta turistët i njohin sepse janë të interesuar dhe u pëlqen shija dhe ikën të shumë të kënaqur. Cilat janë gatimet më tepër që preferojnë ata? Duke filluar me djathën e pjekur, me qoftet e shtëpisë, po me mishviqi, me direqet me lakra, direqe me djathëve skos, qifqit, qahit, ëmërsirat, si që është oshafi, po të bërë me qumshin e deles, duke mos abuzuar në cilësin, baklavaja, duke gatuar edhe këto të vjetrat e gjirokastrës, që nga sil tjaqi, ashureja, e deri tek frutat e ndryshme me të cilat i kënaqim këta turistë. Një nga arsyet që vinë ata këtu, ushqimet janë. Bile kemi pasur raste që edhe na janë rikthyer, kanë ngrënë në darkë, kanë ardhur nesër prapë ose kanë ngrënë në drekë, janë rikthyer në darkë prapë. Njëra nga arsyet që vinë përveç kalas, muzeut, janë dhe ushqimet, gatimet tradicionale që ne bëjmë. Zoti Gjoca tregon se të huajt shfaqin mjaft interes edhe për të provuar t'i gatuajnë këto ushqime vetë, duke marrë edhe recetat e tyre për t'i përgatitur në vendin ku ata jetojnë. Ai pohon se ka hapur edhe një klas gatimi për të mësuar turistët kulinarin gjirokastrite. Turistët i njohin dhe janë të interesuar. Bile unë këtu e kam edhe cooking class, ku turistat mësojnë për gatuar, e hanë ushqimin e shijojnë, dhe marrën dhe recetat atje në vendin e tyre. Punët artizanale që përgatiten nga vetë duart e artizanve të gjirokastrës janë një tjetër detaj që tërheq vëmendjen e turistëve sa po mbrin në qafën e pazarit. Punimet me dru, ato me gur, palën pas punimet me dorë që bëjnë zonja duararta, duke qëndisur në punimet e tyre dhe motive të ndryshme të gjirokastrës për t'i marrë të huajt me vete, si një kujtim nga udhëtimi i tyre këtu. Zonja Vjollca, e cila bën këtë punë prej vitesh, thot se ata shfaqin mjaft interes për punimet që bën ajo dhe zonjat që ka të punësuara. Ne gjithmonë mundohemi të bije modelet e reja, larmishmëri, të ndryshme nga vitet e kaluara, modelet të ndryshme, perdesh, bulesash, produkte të reja që nuk i kemi pasur vitet e tjera, por dhe turistët nuk është se janë të njëjtët çdo vit, kështu që dhe sikur njësoj të jenë produktet, përsëri janë interesante për vizitorët që vinë tek ne. Ka kërkesa? Nuk do thoshja kërkesa, më shumë ka blerje të çastit, ose nga turisti janë të interesuar që mund të kenë ardhur shumë shpejt herë tjetër para disa viteve dhe e dinë se çfarë duan dhe çfarë kërkojnë. Nga këta dhe mund të ketë kërkesa, por në përgjithësi blerjet janë të çastit. Ka shumë lëvizje, ka shumë prurje turistësh, ka që janë të interesuar dhe shikojnë të gjitha produktet tona dhe bëjnë blerje, ka pastaj turistë që nuk janë dhe shumë të interesuar, thjesht vizitojnë Kalan, Gjirokastrën. Zonja Vjollca thot se interesi i turistëve është i lartë për këto punime. Ajo pohon se ka edhe nga ata që duan ta mësojnë ta bëjnë një pundore vetë dhe mundohet që t'ua u mësoj, por shprehet se ndjen keqardhje që puna e dorës në gjirokastër po lihet në ares nga brezi i ri. Ajo thot se vajzat e reja duhet të aktivizohen më tepër për ta mësuar si zanat dhe për ta trashëguar atë brez pas brezi. Në përgjithësi punimet e dorës që kam unë kanë humbur si punime dore, si dhe në gjithë vendet e tjera dhe në vendin tonë nga dalë kjo punë përsëri do humbasi, sepse gjithë breziri nuk është fare interesuar për këtë pundore, për këtë lloj pune. Nuk unë nga gjithë gratë që më ndihmojnë për dyqanin dhe për të plotësuar produktet që duhen në dyqan janë të gjitha të moshuara. Nuk kanë fare vajzat e reja që të interesojnë dhe të punojnë, pavarësisht se ne afrojmë që të marrin punë, të mësojnë, të vazhdojnë këtë biznes, por nuk gjithë këtë punë e bëjnë vetëm mosha ime dhe gratë të mëdha në moshë. Dhe me këtë ide që është për momentin, duket sikur dhe këtu do humbasi punëtorë si dhe në gjithë vendet e tjera. Zhvillimi që po merr turizmi nga viti në vit në Gjirokastër fal menaxhimit të mirë që po i bëhet,
Organizimi nga ana e bashkisë njësër aktiviteteve që kanë si qëllim jo vetëm argëtimin e vendasve, por edhe të tërheqin vëmendjen e vizitorëve të huaj për t'i ndjekur. Promovimi që po i bëhet qytetit edhe në mediat botërore po reflektohen tek rritja e numrit të vizitorëve dhe si rrjedhoi edhe tek puna e bizneseve që operojnë në zonën muzeale. Administratorët thonë se ky është një ndër sezonet më të suksesshëm pasi turistët janë të shumtë në numër. Aktivitetet në Gjirokastër nuk kanë munguar dhe kjo ka treguar që turizmi është gjithmonë, pothuajse në Gjirokastër pak lëkundje, por jemi konstant, domethënë jemi të kënaqur. Shumica e sepse ju e shikoni që të gjitha restorantët janë hapur, të gjitha lokalet janë hapur. Vajta rreth 20 vjet këtu, nga viti në vit prurjet janë dhe më të shumta, vizitorët që vizitojnë Gjirokastrën janë dhe më të shumta. Thjesht ndoshta dhe ekonomia që është në rang botërore, që është krizë apo janë gjëra të shtrenjta, kjo i bën që të jenë më të tkurur në blerje, por gjithsesi vit pas viti është janë shumë më mirë dhe shumë më të shumë vizitorët që vinë në Gjirokastër. Gjirokastra ka pritur dhe pret mistafesh nga gjitha vendet e botës, pa i numëruar dhe është një ndikim i mirë për turizmin Gjirokastrës. I vetmi problem që vërehet në disa raste është rritja e çmimeve, por sipas administratorëve të restoranteve, ata janë munduar që të mbajnë çmimet që kanë patur edhe vitet e kaluar në menut e tyre, për të mos larguar në këtë mënyrë vizitorët. Ata pohojnë se shumë pak biznese në këtë zonë kanë rritur çmimet, ndërsa të tjerët i kanë mbajtur ato të njëjtë. Dihet çik problemi i çmimeve, domethënë ka një ngritje të pak, domethënë të lehtë. Edhe turistat e ndjejnë këtë, por ne duhet të mbajmë një standard. Për shembull, ne shikojmë siç kanë edhe shtetet fqinje. Për shembull, shikojmë Grekinë ka 70 turizëm dhe ka një standard. Domethënë ka ca gjëra që ata nuk i humbasin kur. Tani po të shikojmë në gjitha lokalet fluksi është mesatar dhe jo të gjithë turistat frekuentojnë lokalet. Ka edhe turista që blejnë në supermarkete, ushqime. Mirë po, kjo ndikon edhe nga çmimet që kanë restorante të ndryshme, suvenire të ndryshme. Ne duhet të shohim një çmim të arsyeshëm, duke parë edhe nivelin e turistëve. Një problem që duket se administratorët po mundohen të mos përballen në shtai i fuqisë punëtore, duke bashkëpunuar jo vetëm me Universitetin e Gjirokastrës, i cili ka degë të ndryshme në sektorin e turizmit, por edhe me nxënësit që mbarojnë shkollën e mesme dhe gjatë verës duan të fitojnë të ardhurat e tyre. Po tani problemi dihet, po fuqi punëtore, sidomos për specialist është çike e vështirë, për kuzhinier, pjecier, domethënë njerëzit që kanë specialitete të ndryshme, kurse për kamarier neve kemi punuar, por punojmë gjithmonë me këta të rinj të shkollave të mesme, domethënë se pak e vështirë është për kamarier, por duke ardhur dhe këta tani filluaj që domethënë ka, sepse pagesat janë më të larta, edhe vetë ata domethënë kanë rritur, domethënë dhe duke vizituar me njëri tjetrin janë afruar. Sforcohemi shumë, fluksi shumë i madh. Sforcohemi shumë, jemi detyruar punojmë shumë orë, gjithë pjesëtarët e familjes këtu, shumë mbi ngarkesë. I njohur më shumë si qyteti i Gurt, i vendosur në jug të vendit, Gjirokastra është sot një qendër me rëndësi për zhvillimin e turizmit të trashëgimisë kulturore në Shqipëri. Gjirokastra është përfshirë në listën e trashëgimisë botërore të UNESCO-s në vitin 2005. Si një nga shembujt e mbijetuar në Ballkan të qyteteve tregtare të stilit Osman, kjo përfshirje i ka bërë tashmë vlerat historike dhe kulturore të jenë pjesë e trashëgimisë botërore dhe që interesi të shtohet edhe jashtë kufive.